Mi-am apărut și curs televizor de gajinic, ne-ați tătat cum, și dată de el, ne cuiamă nu ca nevoie për prezentem. Filă mirë duat të ndajmë të partnere të këti formati, që është korporata Rugove, e cila bete keni par kampanjën aktive që ka në ndim të fëmijëve me diabet, ku për shdo brerit një shishe u i Rugove, një cent i dedikohet klinikës pediatrike në ÇKUK, e cila ku do të bëtë monitorimi dhe normalizimi nivet të glukozës tek fëmijët me diabet që të mos ju ndalohen ëndrat e tyre. Teksa partneri tjetër është Lev Hospital në Stambol, ku me 700 doktora atje është gati për të trajtuar çdo shqetësim tuaj shëndetësor, mjafton të kërkoni në rrjetet sociale me Lev Hospital Kosova. Teksa tani duhet të ndajmë të kryefjale e këti epizode, është absolutisht ka politikanë që nuk ka nevoj për prezente. Mjafton të dini emrin e saj dhe dhe për kërë është fjala. E shumë të zëshme gjithandej, është një nga gratë më të fuqishme mundëtëm në politikën e Kosovës, knaci që i ka thëmë poftesës si me sot, Ganimete Muslio. Do nga Ganimete, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, faleminderit shumë për ftesën. Në knaci më të pasë në emision, do flasim pak për politikë, po më shumë për ato që të përfaqëson ty, për momentet e jetës tonë, ndoshta që e kam bërë këtë Ganimetën që është sot. Knaqësia është e imja me qenë me ju, për teleshikuesit tuaj dhe të ndajmë pak nga përvoja ime gjatë politike. Po ndajmë fillimisht te stacioni i parë i jetës së çdo njeriu, që është fëminia. Jam kurioz me ditë se çka qen fëminia e Ganimetës Musliot, se po besoj shumë momente fëminin ton na ndërtoi neve si njerëz të ardhmën. Është më tepër kur ti e rrit me një familje me 7 fëmijë. Sakt, unë më rritë një familje të madhe dhe fëmiria ime sa ka qenë e trisht, ka qenë edhe bukur, dhe më thonë i ka pas të dy antë. Kur tham e trisht, tham për arsye në vetë me që besoj nuk është diçka risi e dinë edhe shikusit uaj. Unë më shumë të heshme kam humbë nanën, dhe unë isha vetëm një vjetë e gjysë, dhe kur duhet thëmë e bukur edhe lumëtër është, se unë jam rritë me dashurin e jashtë zakonshme të babajtim, të motrave të vlatim. Dhe kjo e kompleton atë puzzle-in e femiris time. Si gjdo femi tjetër i moshës time, dhe unë kam kalu në për sfidat ndryshme, kam përjetu emocionet ndryshme, kam luajtur me lojrat ndryshme, jam gëzu shpesher, jam hidhru shpesher, por me gjithat kam qenë si gjdo moshatari asaj kohë. Po të mundoj pikërte në ato kjo momenti i thesh me qenë se vetë se u përmen, një mosh shumë e heshme, një vjetë e gjysë ke qenë, po besoj është një mungesit ka pasur të një jetën, ajo ndjesia në është ta e të nërët, ose edhe me pasë momente të rëndësishme tjetës të ndë. Ku kanë që në është ato momente që ke thonë, asë që kur ta kesha këto për këtë moment, se po besoj se cilë për neve kemi dojë moment që ke i qemi pasë të dy prendë. Asë kur ta kesha, thamë gjdo ditë, thamë edhe sot, kur jam këtu ullën këtë studio, në këtë moment. Por nëse këthejmë të efemiria, nëse dikush do të më pyste se si e përshkrua ndjenin e nanës, ose si e kështë portretizu nanën, unë me një fjallë e kështë a thonë munges. Përshkak se mosha cilin kam qenë në atë kohë, nuk ma ka mundësu që unë të kemë kujtime, që unë të kemë ide se qka ose si është ndjenja e të pasurit nanë. Kështu që thjesht është si një munges e cila, ose zbrasti e cila të përcjell në gjdo hapë, gjdo sekund të jetës ku do që t'jesh. Dhe falë Zotit, e thash edhe njëherë, unë jëmë rritë nga baba edhe nga motrat e vlau, që i falendroj shumë për sakrificën që kam bërë për mu, se cili në formën e vetë, dikush ma shumë, dikush ma pak, por me gjithat janë mundu që në gjdo kohë unë ta mbuloj atë zbrastirë, pëse normal edhe unë dhe ata e dim që është e pa mundër. Po, motat, raport e motat është shumë i apërt. E këtë në intervista tjera që motat i ki gjithmonë që kanë qenë, janë kujdes për ty, po edhe tash, edhe në moshtë madhore, motat i ki edhe i përmend, edhe në muhabet në është ta për te kamerave, kështu, lidhe jarë zakonshme me motrat. Lume aj që i ka, më vjen keq për ata që nuk e ka një motër me ditë vlerën edhe peshen që e ka motra njëtën e njëriut, në përgjësi si të vlau, si të motrat. Unë nuk marrë do të frymë pa prezencën e tyre, jo vetëm kur kam qenë fëmi, po edhe tash i kam gjithmonë krah,
e kam gjithmonë për kraje. Unë dua me ndavesh një moment tash, peshen e kisha unë sfidën shëndetësore para 5-6 muajve, dhe ndoshta nuk e kisha prit që motra ime në këtë ras Fatmirja, kamenajt ditën atë qutë të koka me javë të tëra, me mujtë të tëra, dhe sot çdo minut kujdeset se ku jam, apo ndihem mirë, si po më shkon dita, a kam nevojë për një përkraje, a kam nevojë për një ndihmë. Dhe sinqerisht pa prezencën e saj, unë nuk kisha mujtë me tej kalu këtë sfidë. Ajo më ka dhënë motiv, më ka dhënë kurajo me harru gjithçka dhe me vazhdu jetën përpara, kështu që jam shumë injose dhe falënderuese secilës në formën e vet. Në këtë rast Fatmirja po vazhdon me dëshmu që kur është në pyetje familja, ajo harron gjithçka tjetër dhe i përkushtohet tërësisht. E ka bënë moshën shumë të re, po e manë edhe sot, dhe unë jam jashtëzakonisht mirënjohëse dhe falënderuese. Kam frikë se s'kam e mujtë mjaftueshëm kur me i thonë falënderit sa ajo e meriton. Përmendë smundjen edhe kur njeriu ballafaqohet me smundjen se vjen pa pritmas, domethënë ka shumë gjëra që na shkojnë mend. Fillimisht po besoj edhe deklarata punën që ti je mirë tash me shëndet. Fal Zotit jam mirë, po shkoj çdo ditë duke u përmirësuar. Duhet kem kujdes, sidomos tash kur fillon edhe sezona e gripeve, të shmangem turma të njerëzve, të kem kujdes në shumë gjana, po mirë po shkon. Tash, garimet e mucio është një grua e fort, po kur vjen puna të smundjet, dërzomi krejt më duket. Që ka që në gjendja e emocionale po plas, në ato momente kur je balavashur është me smundjet, intervenimi? Tani, unë i kam 25 vjetë aktivitet që si jom dalë asë një herë, do të e kam neglizhu gripin, ftojin, lodhjen, do më thonë gjithdo herë kam qenë aktive, nështë shumë pak këm fjetë, kohën shumë të madhe këm kalu në aktivitet, në punë, në organizime ndryshme, dhe për një moment, mas 25 vjetë, ty dush me ndërprejt gjithë shka. Dhe aj moment ka qenë shumë shokus, ka qenë shumë i randë, pastaj, kanë qenë tri javët e para, të cilat unë kam qenë komplet e shkëput në nga bota jashme, dhe nuk kam pas akces as në rrjetet sociale, as televizion, as lajme, as kur gjo. Edhe ka qenë diçka e vështirë, ndoshta me përballu, po thash edhe njëherë e kam pas shumë atlet, duke pas Fatmirën afër, edhe duke më dhanë fuqi, vullnet, çdo ditë. Por, kur unë jëmë kyç në rrjetet sociale pastaj, edhe kom pa mesajet që më kanë ardhë prej njerëzve, në përgjësi, në krejt sferat e jetës ka unë kam kalu, ka qeni diçka e jashtëzakonshme që unë nuk mujmi përshkru absolutisht me fjalë, dhe jam mirënjohëse se cilit që ka ndonë një sekund kohë dhe ka mëndu për mu në ato momente, është lutë për mu, më ka uru shërim, sot kujdesen e ndë, jam jashtëzakonisht e lumtur dhe më kanë dhënë, më kanë dhënë përveç fuqisë, më kanë dhënë pak edhe frikë, sepse kur e merë njëri gjithat mbështetje, gjithat dashni, gjithat kujdes, edhe në alësh edhe menon si duhet vazhdoj të utje të sile me këta njerës. Merë kemë duke bisetu për periun e pëminijës, dhe përbesoj si fëmi, politika nuk ka qenë e radarin tënë. Asë njëherë. Jo, unë mendoj që jo vetëm të unë, po gjithë njerës të gjeneratës temë, edhe kolegët e mi që janë sot politikanë, nuk besoj që e kam pasë në radar politiken. Unë jam e lindur në vitin 1979, dhe ajo ku ka qenë një ku tjetër, një ku kur politika është duke diçka e pa kapshme, jo për gjeneratën tonë, po tjeshtë politike në kemi pasit diçka armitsore në atë kohë, në aspektin e ngjarjeve dhe zhvillimeve që ka ndohë. Dhe më thonë, me kalimin e kohës, duke u rritë, duke kalu në adoleshencë, e pastaj moshën rinore, tjeshtë edhe kuptonë se sa është e rëndësishme kyqja dhe aktivizimi i përdetëshëm në jetën shoqërorën përgjësi dhe kështu, dal nga dal, gjindësh edhe në politikë. Unë fillimisht jam kyqë në rininë demokratike që ka qenë, organizatë rinore më brenda
Partisë Demokratike të Kosovës, ku kam bërë një aktivitet dhe një rrugëtim të gjatë mbrana strukturës organizative të rinisë, ku kemi pas një shtrirje në gjithë Kosovën, unë kam qenë sekretare për gjithshme e rinisë demokratike, kemi pas një aktivitet jashtëzakonshëm, një aktivitet, me thonë, për te i politikës, një aktivitet idealist, një aktivitet pa asnjë interes personal, një aktivitet komplet vullnetar, dhe me kalimin e kohës, ndoshta jam spikatur për vetit e mija organizative, ose edhe për talentin politik, kështu që jam këtu ku jam sot deputete Kuvendit Kosovës. Kur ka qenë për juve drita e gjerë për qërëndes, të oke, okay, unë mundë dhe më bëmë politik. Për te nga të këtë angazhimit edhe si vullnetarë në atë kohë, edhe nështë edhe ftesë që të kërë është bo, pasër e për me qenë pjesë politikës aktivisht? Mu nuk më shbo ftesë me u futë në politikë. Si që kam pas luksin, ndoshta shumë tjerë, t'ju bëhet ftesë, t'ju jepet një vend i rezervum ose një vend i gatshëm në politikë. Unë jam aktivizu në politikë, do thash ma herët, në organizatën rinore, qëllimi jemi vetëm më kanë, që e kam pa atë dritarën atë kohë, me njëherë vitet e mas luftës, si mundësi për të kontribu diçka në Partinë Demokratike, e përmes Partisë Demokratike të kontribuojmë për Kosovën. Dhe unë sot jam plotësisht e vetëdijshme që i kemi arrit rezultatet, sepse Partia Demokratike e Kosovës e ka bërë ka një histori të jashtëzakonshme dhe një punë të jashtëzakonshme për të fillu prej lirisë Kosovës, shtetë ndërtimit edhe deri më sot ku është. Dhe unë organikisht jem fut në politikë. Thjesht kam fillu vullnetarisht, kemi punu me shumë tri e treja të cilë shfrytëzoj rastin me përshëndej dhe me i falenderu për bashkëpunimin që kemi pas një bashkëpunim të jashtëzakonshëm, pastaj me kalimin e viteve, me rezultatet e punës tonë që kemi bërë përditshme, ka ardhë deri tek delegimin nga ata kolegë me që dashamirë që kemi pas mbrana organizatës, dhe pastaj ku marë besimin fillimisht mbrana organizatës, pastaj edhe besimin qytetarë, për cilin unë përkullem çdo ditë dhe jam mirënjohës, sepse në rrethana në cilat është Kosova, e zhvillimi i vendit, të arrish sot ta marrësh besimin qytetar është diçka e shejt. Për me ftesa që nuk tu ka bo, për më vëvat, nuk i pas një vend të rezervum. Edhe një gruan politik të na, për fatë kështë që vënë Kosovë për shumë venet botës, nuk e që duar të kitet me të parë, nuk e që ishtro tapeti i koqë dhe që ka letë të ashtë rukëtimin. Ka në ashtë shumë brylja, ka në ashtë shumë që mundon ashtë edhe minimizu efektin e ganimet e musilës ose edhe deputeteve tjera. Sa kanë qenë si dëmot ato fillime, se sot ganja është e fordi për balon krempe, edhe nëse janë 5 parti kundër ganës. Po, plas në aspektin kur ka kenis. Po, unë shpesh herë e thamë të drejten kur na prezentojnë si arritje ose si sukses konsistencën të unë politikë, qëndrimin të unë politikë, rezultatet të unë politikë, unë shpesh herë thamë është mirë që këtyne trive dhe trejat që kanë synim për të futu në politikë, mi u të regu sahar jemi rëdzu gjatë rukëtimit dheri sa kemi artu, sahar jemi dëshpru, sahar jemi nënvlerësu, sahar nuk navka njoft meritokracia, e kështu me radhë, po, kur këthejemi të gratë, të më thonë, në politikën e Kosovës i kemi dy loje të politikame, kemi politikanë që rritën organikisht me politikën, me aktivitetin politikë, dhe kemi politikanë tjerë të cilët aderojnë ose vinë si aderime ose që e kemi të njohur si term në politikë si prurje të reja. Thjeshtë partit politike në gjithdo palë zgjedhje i hapin dyrt për prurje të reja dhe normal dalon shumë aktivisti i cili është rritë organikisht, antari cili është rritë organikisht me ato që vjenë, sepse ndjeshmeria, lidhja me antarin, me aktivistin, me militantin, me strukturën, me organizimin, është ndryshe ati që është rritë gradualisht me gjitha peripecit që i ka kalu, dhe është ndryshme me ato që vjen nga jashtë i formuar me bagazhin e ti që e sjell në partinë politike. Kështu që janë dy pole të ndryshme që bashkohen pastaj mbrana një subjekti politik, për shty për para një agendë caktuar politike në këtë rast. Kur unë për herë të parë në shta më është dhona i sinjali që unë duhet jem, ka qenë vitin 2009, për herë të parë jam kandidu për Asamblej Komunale në Skënderaj, ku jam njërë zakonisht falenderuse që në atë ko
për kunder sistemit fështirë, zgjedhor për Asamble Komunale që është një vot një kandidat, unë kam arritë që t'jem në peshën e partë të matë votuarve, dhe më thonë, për Asamble Komunale, ndërva gratë matë votume për Asamble Komunale, dhe pastaj aty ka marrë, shme thonë, hapat e parë si përfaqësuese. Pastaj prej Asamblejës Komunale, unë delegohem ose votohem që e marrë të drejten për të kandiduar për deputete dhe për herë të parë në bangat e Kuvendit Kosovës, në ato urset e Kuvendit Kosovës, unë jam ulë si sekretare e përgjithshme e Rinisë Demokratike. Sepse, po i ndëgjojmë sot, shumë ka terma, jep një hapsir trive, spjudon hapsir trive, unë mendoj që trit e kam pas hapsirën çdo herë, po trit sot ndryshojnë nga trit e me hershëm. Nëse atëherë u dash, dhe më thonë, trit kanë punu shumë, dhe ju është dhonë pak, sot trit punojnë pak e ju ipet pak ma shumë, po flasë gjithë mund për hapsiren politike mbrana partive politike, jo më gjësi. Unë besoj për ka shumë kusha. Dhe trit sot duhet punojnë shumë, hapsiren sot e ka se cili, sot qasja, dhe më thonë, këto rjetët sociale, teknologjia, ja ka dhonë mundësin brilant të trive me prezentu vetën, me të regu kush janë, po edhe mundësit edhe hapsira në parti është e jarë zakonshme që ata me të regu aktivitetin edhe bagajin e tyre, ose qka ata mujnë me dhonë për partinë edhe për vendin. Kështu që mu për herë të parë mu ka dhonë mundësia si sekretare Rinisë Demokratike dhe kam kalu në kuvend vitin 2010 dhe prej atëherë jam deputete në Kuvend Republikës Kosovës. Fatin e këmë pas pak të keqë, jo vetëm unë, po gjitha ta deputete asaj legislature, që pëthuaj se minimalisht kanë shku mandatet dherin fund, u dash dhe 2 vjetë, gjithdo 1 vjetë me shku në zgjedhje, dhe është pak e randë që të kalosh në për procedura zgjedhore ose në për fushata zgjedhore shpesh, por me gjithat ja kemi dalë me sukses dhe unë jam shumë krenare për votusit e Partisë Demokratike të Kosovës dhe jam shumë falenderuese për votusit direkt që e kanë zgjedhë numrin tim për të më votu në listë. Nuk jam nga ato gra që jam kanë privilegjume në renditjen e listave ose në mbështetjen e madhët partisë. Kam qenë numrat ndryshëm, kam pas numrin edhe 81 në listë, kam pas 57, kam pas 70, diçka s'u kujtohet tash për momentin, por me gjithat, ata votues besnik, ata votues që e kanë për cilë punën time, ata qytetarë që janë ditë për faqësu me mund kuvend, e kanë gjetë numrin brenda listës dhe unë jam mundu me digniteti për faqësu me kuvend Kosovës. Ka shumë deputet, da me do kuvendi i Kosovës, për fatë keqë, jo kreti njohem. Ka si gra, si bura që janë është gjdo tajnë të kërmbohet seansa ose edhe në seansa tjera po publiko, dhe më dojnë atë pësi ka vëtu një pjesë ma nuk i shojmë, për te ditë të zedhjet, si të kryen zedhjet, ma nuk i shojmë as duke folë, as duke ndërmohet në është ati qka. Te garja kjo nuk blenë, duke gjdo seans, është një titull që ka një mete musliju, ka që dhe më dojnë ka bërë një veprim, nuk merë direksione, që shëndjen, se bizetu me dhe maja, që shëndjen t'i del e thupa, bërë ta praktik, pa e shë, për t'mirën e qytetarve në optikën tane gjithmonë. Tani, politika përveç, puna e deputetit nuk është vend punës. Dhe këto duhet me kuptu qytetarët në përgjithësi, po duhet me kuptu edhe ata persona që e synojnë për qenë deputet. Puna, ose qështja e deputet është përfaqësim. Dhe nëse ti e merë votën e qytetarit për ti përfaqësu, qka në kuptonë përfaqësim? Se shpesher dalëm edhe prej termave, ikim si kur nuk jepë mjaftu shumë shpjegim. Përfaqësim është kur ti nalësh i ndëgjon halët dhe problemet e qytetarëve, ato halët dhe probleme i drafton dhe i drejton në vendin e duhur, i ngritë si që është jenë parlament, që është që mundësh me i përfshi në legjë, i përfshi në ligje, që është që janë për ekzekutivin e adreson të ekzekutivi, deputeti, këtu të na është keshkuptu, këtu të na mendojnë që deputeti mundët me shti di kam punë, deputeti du të mjadhon votën se kam e ta kry një obligim, një punë, një diqka. Kështë gabim. Deputeti du të me punu për të mirën e përgjithshme të shoqërisë.
A punojnë të na? Unë ndaj që ka deputet që punojnë, po ka deputet që e përmendë edhe ti që nuk ndëgjohen edhe nuk e din ku janë, se i përshtaten lideret. Unë kur jam në kuvendin e Republikës Kosovës, ditën ku shkojnë në kuvend, mundohem mos me marë asë një obligim gjatë qasoj ditës tjetër. Vetëm kur e kam të domosdoshme ose diçka të jarë zakonshme, unë e mungojnë në seancë që mbije shumë pak në krejt këto vite sa kanë qenë kuvend, ndoshta jam deputetja që me mas paktim mungesa për jashtim kësaj periudës kur kam qenë me shëndet keq. Dhe kur jam në kuvend, unë dina komplet sovrane, komplet e pamvarne dhe nuk e kam as njëherë target ganimet e musriun. As nuk e kam se si po dukem, as nuk e kam se cili është përfitimi im nëse unë jam atje, as nuk prese dikush të mbaj telefon të më thëtë votu këtë leqë ose mos e votu këtë leqë. Unë, kur jam në kuvendin e Republikës, ndina jarë zakonisht e lirë, jarë zakonisht e hapur dhe jarë zakonisht e gatshme me ju përgjigj kërkesat qytetarëve të Republikës Kosovës. Shumica, mos me thonë 100%, po 99% të çështjet që unë i ngriti në kuvend, vinë nga komunikimit që e kam me qytetarë, qoftë në komunikim direkt, qoftë në rrjete sociale, apo edhe në takimet ndryshme. Çështjet që ata i adresojnë, problemet që ata i adresojnë, e që unë mendoj që duhet të trajtohen në kuvend. Ganimet e musio taj që është komplet sovrane kur është në kuvend. Vota që i ke bom, a kanë qenë bindetua 100%, apo ka pas përshem edhe marveshe brenda partijës? Qështë vota ganimet e muslio? Ndëgjo, të qenurit deputetit një partije politike, dhe më thonë, ne në kupton që i ki disa regula, dhe ti duhesh me mbrojt edhe qëndrimin e partijës. Po janë disa qështje të cilat janë mbi partijën, mbi individin, mbi ganën, personin ganë, thjesht, dhe në qështjet të tila, unë e kam bindjet e mija dhe parimet e mija. Në rast të tilë, mëni me marë parasysh është gjukata speciale. Vota ime kunder gjukata speciale. Dhe më thonë, për kunder që në atë ku Partia Demokratike e ka dhanë votën për gjukaten, bindja ime ka qenë mbi partinë. Unë në atë kohë, jëmë kanë e gashme me ufru dërheqen time, me shkun shpe kur mësë më marrë me politikë, po votë për gjykatën speciale nuk më pasë. Dhe unë jam shumë injose dhe falenderuse për ata që e kanë kuptu drejt votën time kundër gjykatës. Kisha pasë qefë shumë mësë me pasë drejt në atë kohë, kisha pasë qefë shumë që mësë më dhonë koha të drejt, që fatke si shumë shpejt koha më dhatë drejt që këm pasë drejt në kundërshtimin tim pa kontestushëm kundër gjykatës speciale, sepse ajo gjykatë, veç gjykatë nuk është. Edhe atëherë në gjenezë, edhe sot, po dëshmon që është një gjykatë politike, e cila në mënyrë selektive i thret shqiptarët atje i maltretonë, dhe nuk është të e kry funksionin për çka është themelu. Ajo gjykatë është themelu për zbardhjen e raportit të Dick Martit, ose akuzave që kanë dalë për shtëpinë e verdhë. Letë ma thotë dikur sëtë, sa herë është përmen shtëpia e verdhë prejsë që 4 vjetë që ata njerëz janë mrenë atje. Dhe, dhe më thonë, ajo gjykatë ka dalë për te gjdo parashikimi, për te gjdo kompetence për çka është themelu, dhe unë vazhdoj me besu që është një gjykat politike, një gjykat e pa nevojshme. Bile, unë shpesher në adresimet e mija, nuk ju tham dhomat e specializuara, por të politizuara, sepse nuk mundesh me i qujtë ndryshe. Po, këtemi, ma herë të më rëmë për që të jërë du disa herë, ki pas shumë shgënime, edhe du të gjerërat e ere me ditë që ka pas edhe politikanë që kanë shumë vite, atë për të gajimit e muslio, ka pas ato rëzimet. Që atë kanë qenë ato rëzimet, ato nënblerësimet, që edhe të kanë vrona, është të se e këtë ditë që ka shumë të që nuk kanë shumë e meritokraci. Tani, nëse unë filloj edhe të regoj komplet rrugtimin tim jetësor, më besoni që për gjeneratën e rej duket jo reale. Nëse unë filloj me të regu rrugtimin tim prej fëminisne, për çka kam kalu, për dikan mund tjetë fantazi, sepse imaginata rinis sot nuk mundet me shku derin që atë pikë që para 20 vjetë, ose para 30 vjetë, kanë mujt me egzistu që ato gjana. Unë fatin e madhe këmë pas, që jam rritë, thashe dhe njerë nga një prind i cili nga ka trajtu
jashtëzakonisht mirë dhe na ka tregu rrugën që ne kemi ndjek, që nuk duhet me u dorëzu kur, nuk duhet me prit asgjë për zgatshmi që thot populli, po duhet me punu shumë për me arrit gjanat, dhe mbi gjitha na ka eduku e motivu shumë që ne mos thehemi shpirtnisht pavarësisht me çka përballemi. Mirë po, ajo çka ne duhet me pas gjithmonë parasysh ka qenë këshilla e prindit tem që me pas paqe dhe ndërgjegje të pastër. Nëse ti ki ndërgjegjen e pastër brenda vetvetes, ki me dal, ki me triumfu, ki me arrit. Dhe unë atë kam ushqyer brenda vetes që pothuajse çdo natë e pyes Ganimetin brenda meje, a është e qetë me veprimet që i ka bërë gjatë ditës ose gjatë javës ose kështu me radhë. Dhe nëse vetja ime më përgjigjet me qetësi, unë vazhdoj të nesër me kurajë të jashtëzakonshme dhe eci përpara. Nuk po du tash se jemi në prag të zgjedhjeve parlamentare, dikush mundet më marrë si marketing personal atë që të nalëm dhe të mendoj edhe të listoj shumë pa drejtësi ndoshta ose me të drejtë apo të pa të drejtë, me pa drejtësit nuk bëhen me të drejtë, janë gjithmonë pa drejta, por nëse sot unë i listoj rrugtimin tim politik në detaje, dikush mundet mua marrë që po e shfrytëzoj studion tonë nëse jemi në prag të zgjedhjeve. Por unë besoj shumë që në të ardhmen e afërt, ndoshta në të ardhmen e afërt, ose kur nuk jam një ditë në politikë që kemi shëndetin, ndoshta do t'i lajmë ato më marrë dhe të shkruajmë dikun që të kenë mundësinë dhe t'i lexon dikush, sepse jo gjithmonë trajtohesh fair brenda organizatës. Thash, një nga pikat që kisha dashur me përmend, gjithmonë përfiton ai që është i ndëgjueshëm, ai që është pak si servil, ai që përshtatet, ai që e ngret në shtadorën sa herë ka nevojë nëpër subjekte politike, dhe kjo nuk është vetëm Partinë Demokratike, kjo është në gjitha partitë politike, gjithmonë ata që kanë zë, ata që kanë qëndrimet e veta, ata që dalin ka njëherë për te kornizave, ata edhe shtyhen pak anash ose mundohen pak me ulan jashtë rrjedhave. Kështu që unë nuk jam një deputete e kornizave, nuk jam një politikane e kornizave, unë muj me jetu pa politiken, por nuk lejoj asë njëherë që dikush në vendosë korniza në veprimet e mija. Bërë për të pjetë që thaj ma herët, kur të plejnë atë, mendaj me qetë për ditën që e kom po, për javën që e kom po. Pyetja e më është kjo, është gënja e qetë për komplet rrugtimin politik që e ka po, është ndërgjegja e qetë e Ganimet e Musliut për komplet rrugtimin politik, për shkak se ne i kemi edhe një paragjykim për këtë politikanë që janë, që mendoj që gjdo sere kam po, kanë vjetë, kam po në ata shumë pa drejtësi për popullin, për të ata mirave që ka mujtë mi po. Edhe i bëjmë generalizim, ishtim kretë ndo është ta me një thasë. Sakt, unë e kam thonë, mos me thonë me 100 herë, po me 10 herë, e kam thonë e për studio televizive që ka arë koha, mos me generalizu gjanat. Nëse ju jeni një moderator pezon i keqë, duhet të me e, më nartani është i keqë. Por nuk mund është me thonë që kretë moderator në të vëdu ga gjenjen të këqi. Nuk mund është me aqit zonin e zi komplet institucionit për një veprim të keqë të një politikanit. Dhe, nëse unë thamë Artani është i keqë, problemi është i zgjithshëm, sepse Artani në hjekëm, vjen dikush në vendit dhe ecë institucionit për para. Unë kam kërku edhe nga komentatorët politik, edhe nga analistët politik, edhe nga gazetarët, kur adresoni një qështje, qa do qofta jo, në gjithë një emrin. Nëse ti janë gjithë emrin problemit, nëse ti jep adres problemit, aj problem është i zgjithshëm. Nëse thu politikant janë të gjithë korruptun, ti s'ke thonë kur gjo. Thjesht ti po kryon një percepcion, nuk po e adreson një problem në mënyrën e duhur, nuk po dënë me ofru zgjidhje. Nëse ti thu filan politikani është i korruptun, për këtë, këto janë faktet, atër qaj politikan ka me shku në burgë, nuk e ka venin politikë. Por nëse ti thu politikant janë të korruptun, atër smerët kërkush, se smerët kërkush me këtë klasën politikë, nuk është më lajmë. Dhe unë mendoj që kjo nga ka kushtu shumë, neve, si të mos neve në politikë, po kjo nga ka kushtu më shumë si shoqëri, sepse nuk ka asë një institucion ku janë të gjithë mirë ose të gjithë këqi. Ka edhe në gjyra më rëna ati institucioni. Pra ndaj, nëse më pytë direkt se a jam rehat për rrugtimin politikë, ta thamë shumë sinqerisht,
shumë herë gjatë rrugëtimit temi më ndalë dhe komendu, se ka njerë njeriu mund bëje gabime edhe pavedishëm. Thjesht gjindësh situata, gjindësh në rrethana të cilat jam shumë e lumtur në një aspekt, që sa do që unë kam qenë e kujdeshme edhe jam mundu të jem e kujdeshme në rrugëtimin politik, ku unë, ta thashtë dhe njerë, kur dalë në folturën, nuk e kam peng hiq që ka me ndonë dikush për mu, ose që shpo do këna honë, ose frika se për shkon dikush më mbyll biznesin, ose frika se po ma qetë dikush një diqka, sepse unë vina komplet e qetë në atë aspekt. Sa i përket rrugëtimit politik, jam shumë e lumtur që rasti fundit që unë pata se po mbjem një përsëri dyher, ose disa her, me problemin me shëndet. Besoma ka konfirmu edhe një her që unë jam rrugën e dur dhe unë, e ku marë, nashta ka qenë sinjal ose e shkru me dhe pe Zotit që thuet, që unë me e marë atë konfirmim. Dhe e ku marë atë konfirmim, ma fuqishëm se kur që unë jam në regull edhe me vetë vetën, po edhe me të tjere. Do e pas parasysh që ku marë një energji tjarë zakonëshme për me vazhdu për para, e ajo energji që ma ka dhona ta njerëz, më obligon edhe njëherë me dalë, me qenë pjesë e fushatës gjithore, me qenë pjesë e kandidaturave për legislaturën e rejë. Jam jarë zakonisht... Për mandatin e gjashtë. Për mandatin e ashtën, po. Përmende që smundja, për të tira të qështë një fatket, si ta ka do këtë konfirmimin për me vazhdu, po, a ka ndonë nështë edhe me ndryshu disa mendimet e nga një metë e muslio, që nështë ta me ndryshu në njërën që e shëjetën, që e shërë është ta politikën, që e shërë është ta punën, që e shërë shumë në është ta qështë e tjera. A ka ndryshu edhe ndryshimi e mindsetet që thoi? Po, dhe nëse unë thamë ndryshë sot, unë mashtroj, mashtroj vetën, mashtroj ty, po i mashtroj edhe gjithë teleshikusit edhe qytetarë që mundën me dje këtë intervistë. Ka ndryshu shumë gjanat e unë, shumë gjanat pavlera, ndoshta që më kanë preokupu ma herët, sot nuk isha. Thjesht, mundohem, ajo që kam ka ndryshu të unë është që mundohem gjdo minutë kohës me kalu jetë kualitative. Që ka nënkupton jetë kualitative? Me nejtë me njerës që kanë energji pozitive. Me nejtë me njerës të cilët kanë ide. Me nejtë me njerës të cilët kanë vizion. Me nejtë me njerës të cilët nuk janë demela, po punojnë. Me njerës të cilët e shohin jetën me ngjyra, nuk e shohin jetën veç zi dhe nuk e shohin jetën veç bardhë. Po me njerës të cilët e bajnë jetën e bukur. Unë i kuptoj halët e njerësve, jetoj me halët e njerësve çdo ditë. Po nuk ka në Kosovë asnjë njeri që nuk ka arsye me jetu edhe me u mundu në këtë vend. Dhe thjesht unë nga 21 shkurti, e shojitën më ndryshe. Nuk puj me thonë që kam e ndryshu politikisht, ose paracitjet e mija politike kam e qenë ndryshe, sepse nuk kam që kam e ndryshu. Janë që ato problemet që kam preokupush është njën tonë cilë atër në kam adresu. Dhe unë do të vazhdoj, për diri sa unë jam përfaqësuse e votuzve cilë kanë besim të unë, unë do të jemë nuk muj me ndryshu. Unë do të mënohem gjanat me shty për para, po sa i përket ganës në jetën time private, unë do t'i zgjedhë njerës të cilët e meritojnë prezencën temë. Unë do t'i zgjedhë njerës të cilët umbushin kurrimet, ajo njerës të cilët konsumojnë me negativitet. E që fatë këtë si është të napo dominon ajo pjesë. Jenë nga ato deputete që nuk e krymë punë vetëm në kuvend, po del teren, del shumë shpesh në teren, garimet e Muslio, i dëgjë këto halë të qytetarve edhe nga afer. A të kujtonë dofë në dojë më moment, ose se përbësoj ka pasë shumë momente që s'ki mujtë me fjetë në ta tonë atën, ki pasë shumë net pa gjumë për shkak disa halë me të qytetarve që kanë qenë matronës e këto generalet që i kenë atë përgjithme. A kam pasë në ta që t'ka njëmë pa gjumë? A jëmë dollë shpesh. Sësh një herë, është mira herë, fatkecështë. Ndështë me shku me i pyte edhe punëtorë të administratës kuvend, unë shpesh e shkoj para punëtorëve të administratës kuvend, që e kanë obligative me shku në ora 8, unë shkoj edhe para orës 8 në kuvend. Dhe më thonë, shkoj në zyren time në kuvend, që e kam një zyre që më takon si kryetare Komisionit Parlamentar, Komisionit që në dheqë,
Dhe unë me mëngjes shkoj, e shoh, i lexoj mediat, i shoh lajmet, i shikoj ligjet cilat i kemi në procedim, i lexoj, i përpunoj çka kam e përpunu, edhe pastaj kur e kry këtë rutinën e zyres, dhe më thonë, mas orës 12, unë ma nuk jam zyre, veç kur e kam obligative që i kena seancat parlamentare, edhe unë e dalë, dalë të rëndë dhe i shoh përse afër me problemet e njerëzve. Ka probleme të përditshme. Një rast i tillë më ka ndodhur jo më larg se dje. Ishim duke shku në homazhe në Abri, ishte për vjetori masakrës së familjes Deliaj, ulëm me pushu, me i prit kolegë tjerë dhe sa të vinë me na bashku për homazhe. Gjatë momentit kur po shkoj te makina me Unis, vjen një qytetar, s'po dua s'mja përmend emrin as fshatin as kurrë, dhe thotë, unë s'po kam, jam me asistencë sociale, thotë, edhe nuk kam mill të shtëpia. Çka mi thonë këtë moment? Normali ofruva ndihmën e parë, emergjente, në qatë moment me atë sa mundësi pata. Po nuk rëzit e afatgjate. Po çka nesër, çka pas nesër, dhe ti kthehesh të shtëpia, nuk mund është me fletë. Një njeri që është me mendjet shëndosh, nuk mundet me fjetë kërë edin që ka qytetarë të cilët nuk ja dalin me ju shqyfë mi të vetë. Kjo është një rast që ne hasim pëthuj se shpesh fatkecisht, po ka raste tjera të rana, rëfimet e grave dënume në luftë kërë ndëgjaj, unë smuj me flejtë. Sot, hiq ma larkë, para se me arktum shkru në dikush, a munde me utaku se ka me diskutu një qështje, dhe jam shumë keq emocionalisht, muj me ta dëshmu me mesaj, dhe më thonë, kur dalim për këtuj, se s'po du me bo publike, lash takimin për javën e ashme. Dhe ti, prej sot, dhe në takim e mendon se qka është ajo që e shtynë, qka është ajo që e mundon që njëri e bjen dhe rinë këtë gjendje. Ase ki shok, ase ki vla, ase ki motër, ase ki mik, po thjesht ka gjetë besimin të ti, ka po diçka të ti që mundet, me thonë një gjatë që ata e brengos, ose e sheh si mundësi që ti ki me adresu që atë qështje dikun tjetër. Dhe tash nëllesh edhe me ndonë ku jem na. Dhe thash, nuk është një rast, ka shumë raste kur unë e shë djelin duke, dhe më thonë, duke linë. Po afromin dhe të fundet, ka më dhe shumë pyti, po më nëmi dhe vetëm dy prej tyne, po besoj, si çdo profesion, po ashtë ma tepën politik, duhet me sakrifiku shop. E unë po besoj që dhe Ganimet e Muqiu ka bo sakrificat e saj. Cilat kanë qëtë atë sakrificat ma të mdoja që i ka bo për politikën, për profesionin, për pasionin në realisht, se më duke të kjo është ma shumë pasion sa profesion, sepse i investu e gjitha. Unë mendoj që ka shumë që kanë sakrifiku, unë kam sakrifiku familjen të. Dhe më thonë, thjesht, unë e kam privu familjen tem nga e drejta e pjesëmarrjes në jetën shoqënore. Dhe për këtë ndina shumë boshli. Jam jashtëzakonisht, thjesht në administratën e shtetit të Kosovës, unë se kam kërkan të punësum. E kam vetëm një motër, e cila është shkollu në Gjermani, ka jetu 30 vjetë në Gjermani, e ka muajt familjen, se kur e thash pak ma heret që prap ju desht, edhe kur kam qene vogël edhe tani me ka në afer meje, ka jetu 30 vjetë në Gjermani, e ka muajt familjen, ka investu në familje, si krejt shqiptarë që kanë emigru, e emigrimi ose gurbeti si shnifet e na në popull është i ramë për bura e lërë më për gra. Ajo ka arrit që me mendjet shnosh, të arri të shkollohet në Gjermani, të studiojt, të magjistrojt në tri drejtimet atje, dhe në momentin që ka qene gatshme me kontribu për shtetin, në mungeste elementeve denigruse për personin tim, do më thonë e kanë sulmu ato dhe patë drejt, e kanë linqurë në gjitha mediat, qoftë politikanë, qoftë gazetarë, të cilët kanë paragjyku që unë e kam qurë në një mision, ose unë e kam futë, edhepse ajo ka arrit me punën e saj,
të jetë pjesë administratës shtetënore para se unë të jem deputete. Por asnjëherë se kanë kursy në asnjë formë dhe në asnjë rrethon dhe ky fakt u mundon faktikisht sepse është e rënë kur ti familjarët të tu i privon nga e drejta e pjesëmarrjes në jetë normal si gjithë të tjerë. Shkurtimisht, cili është momenti që ka bërë më shumë të krenar në komplet karrierën tënde? Cili është ndoshta ajo kupa në politikë për gënimet e muslimanëve? Ka shumë, po në dy po i përmendi. E para, është besimi që më handon qytetartë reshtë këtu gjatë gjithë tyre viteve, sepse nuk ka kupë matë modhe kërë të vlerëson qytetari. Dhe më thonë, sepse unë nuk kam me futë qindra mira euro në fushatë. Unë fushatën e baj me pagën tem që e marë në kuvend. Gjithë shka që ka kumë bon, e kam të deklarume, e kam një banes një dhomëshe, një dhomë fjetjes edhe salon e kuzhin që e mësu me thonë dhomës ndajës. Dhe gjitha i kam të deklaruara për mes bankës. Dhe më thonë, merë kredi, paguj kredi, kemi kalu kështu. Dhe më thonë, dhe të arrisht të pa një investim të qindra mira euro si që bojmë plot në fushata zgjedhore. Pa e marti mundin me shku dyrve të institucionet ndryshme, me të adhonë qytetarët besimin pëse të besojnë, pëse të vlerësojnë, pëse t'i ke arritë me i përfaqësu, nuk ka kupë matë madhe. Hiqë nuk ka, asë mu unë zdu kur qyshë më më prezentu tjetër vetën, thjeshtë si deputete edhe si përfaqësu se aty në njerëzë për shumë vjetë, sepse nuk ka hiqë s'ka që me matë madhe, asë ka gradë matë lartë. Tjetra, kupë që unë e kësha dhash me quj, në këtë moment është kundërshtimi i gjykatës speciale. Mu më banë shumë krenare vendimi që e kumë marë për gjykatën speciale. Nuk e kumë pasë hiq letë. Presioni ka qenë një jarë zakonëshëm. Presioni politik, ta kemë qartë. Unë e kumë ditë që me vendimin që e kumë marë për gjykatën speciale, përves që mu i mu sankcionu unë politikisht, mundet edhe i vetëmi person që e kam në administratë shtetë motra ime të penalizohet. Krejti kemi marë parasysh. Unë thash e kumë pasë të shkru me shku në shpi, me punu të në arat babës tem, me më thot dikusha e lodhë puna marë dhe mos më mërzit kur për atë punë, po nuk u mujtë asë njerë me pranu me qitë votën për gjykatë speciale. Si të ratë të mbindje? Se kam, nuk e kam përdor politikisht asë njerë, nuk e më dalë me rejtë gjokës asë njerë, po thjeshtë me ndoj që ka orë momenti me thonë edhe këtë gjokë. Ajo është vota që më ka ba me undi krenare. Nëse unë për diçka krenohem këtë karierë politike, përveç gjanat tjera që i kam ngrit mrena, për mrena institucionet që i kam kontribut direkt në përmirësimin e jetës qytetarve, gjitha tjera të shumë minimale krasim me këta. Dhe jam jashtëzakonisht krenare dhe baj gjumin qetë, sepse, po ta tha me sinceritetin matë madhë, nuk sham ujtë me flajt ditën kur është dënu të sali me 25 vjetë. Unë s'ki sham ujtë me shku më në kuventë. Kështu që kjo është, uroj mos me pas vendimet rana ma, uroj që t'kem vetëm suksese, një ndër nga vendimet matë mira që më banë muni mirë ka qenë edhe vendimi për transformimin e FSK-s ose të ligjet e ushtrisë. Kështu që ka punë, ndina jarë zakonisht mirë që me pak organizime, me pak aktivitet, ku ma rritë që... Me lënë shajnën tane, me ndiku. Jo, për të më dalë të një qështje tjetër, në televizionin e Kosovës sot, shumica emisioneve transmitohen me gjuhën e shenjave. Dhe më thonë, kam qenë unë iniciatore asajna me kërkesën e personave të shurdër dhe ndihem jashtë zakonisht mirë kur i shoj lajme dhe di që dhe ata po kuptojnë se qka po flitet në televizionet të në. Në gjithë përfshirtë. Po. Oke, dhe ka ime të parim dhe shumë kratësimet pas në emisione, di që ke ime të bërë në ta shumë segmenteve tjetës, po është të pa mund me ganimet e muslimanëve zbërthejet në 50 minuta. Shumë kratësime e pas në emisione. Nësia është e imja. Me rëfime e ganimet e muslimanëve, aca mujtë me zbërthyre këto minuta të emisione, këja më nuk ka nevoj për prezentim, e përfundojme epizodin e kësa jave, barkë shqiemi të djelen tjetër. Dere atë e mirë mbeqë.
Ky emision mundësohet nga Ujrugove dhe Live Hospital.